Të ndruar shikues, mbrëmë apo më mirë të themi në orët e para të mëngjesit, sipas orës lokale tonë, është mbajtur një nga eventet më prestigjioze të kinematografisë në botë, pra të filmit. E ne do të bisedojmë në vim me të ftuarën tonë, me ne është Mirjeta Baraliu, është gazetare e RTK-s dhe autore emisionit Telekino. Mirëmëngjes, Mirjeta. Mirëmëngjes, Delfin. Faleminderit fillimisht që ke pranuar të vish kaqherët, e dim në një orë 6 mëngjes keni një ndej të zgjuar, kështu që e marrë, sidomos më ardh te ju që kushtoni kaq shumë rëndësi filmit edhe në një atmosferë kaq të mirë, pak më herët, pak muzikë, sa mirë, më të mirë se me fillu ditën mbar, se sa më qen program. Sigurisht, sigurisht, megjithatë bashkëngjemi sepse jeni pak pa gjumë. Pritjet ishin ashtu siç zakonisht ndodh me Oscars dhe nominimet ndoshta edhe tregojnë ndonjëherë edhe nuk tregojnë shumë në parashikimin e fituesve. Por Shape of Water triumfoi me më së shumti çmime në këtë edicion të 90. Për mendimin tim ka qenë një ndër edicionet më të mira të çmimeve Oscar, jo vetëm se ka qenë edicioni 90, mirë po për shkak se ka qenë një gar fenomenale filmave të shkëlqyer të prodhuar në vitin 2017. Ka qenë gjithashtu edhe se çmimet kanë shuar të më meritore, do me thonë shpesh akademia ka predispozita për në befasuar, si që ka bërë vitin e kaluar, për shambull është pritur që të fitoj La La Land dhe në fund fitoj The Moonlight, ndërsa këtë edicion jemi kënaqë se gjitha ata filmat cilet, gjitha ata cilet ne kemi mëndu se do të fitojnë, i kanë marë ato çmime. Edhe pse, e përmenda që ka qenë një garë jashtëzakonisht e fortë, sidomos e filmave për çmimin, të cilët ka garuar për çmimin kryesor, kemi pas regjisor të shkëlqyer, dhe zakonisht është një ndjesi se kush do të fitoj për shkak të vlerësimeve që bëjnë kritikët, për shkak të atyre pri programeve që mbahen më herët, për shembull kemi BAFTA, Golden Globe, Critics Choice Awards, gjithë ato janë si pri selektues për të ardhurit të rezultati final. Zakonisht më së shumti orientohen te BAFTA. Po, Akademia Britaneze e Filmit është shumë prestigjioze dhe është një parametër shumë i sigurt se kush do të fitojë. Mirë po, duke marrë parasysh tash vitin e kaluar, si ka ndodhur befasit, gjithë kanë hezituar edhe asnjëri nuk ka dhënë për shembull, ky do të fitojë 100%. Sa kanë pasur vlerësimet e kritikëve. Edhe për shkak se Akademia viteve të fundit e ka ndryshuar paka shumë strukturën, janë 7000 antarë të Akademisë Amerikane të filmit të cilët votojnë çdo vit, dhe kove të fundit ka pas, ata zakonisht i mbesin besnik atyre që kanë qenë regjisor të dëshmuar, emrave të njohur, ajkës së kinematografisë, por tani ka një gjenerat pak sa re se një pjesë të tyre ka ndalë në pensionë dhe po u kushtojnë nësi edhe regjisorëve të rinjë, filmbërsëve të rinjë. Do me thonë, pivi për shansë edhe mënyrave të reja të filmbërjes. Po mirë, kjo është pozitive, është mirë. Po mirë, po me gjithat e 10 minutën e fundis, unë vetë jam antarë Akademisë Europiane të filmit dhe kur duhet për të votu për çmimin, për filmin matë mirë, ke jesin dilemë, a mos për hynë hakti, ndështaj meriton kësë, është shtirë për të gjykuar artin. Mirë po, ajo që ndodhi mbrëmë ishte shumë mirë, filmi Shape of Water, kishte 14 nominime, pritej, mirë po me gjithate, si që përmenda edhe më herët, arriti që të marrë 4 çmime kryesore për filmin më të mirë, për regjisorin më të mirë, për dizajnin e produksionin e dizajnit dhe për muzikën origjinale. Ishte një mbrëmje e shkëlqyeshme. Ky film është debatuar mjaft për shkak se është një tregim fiktiv, është një rrëfim dashurie në mes të një pastruse në një laborator në Baltimore dhe një krijese të çuditshme. Do të thon, gjithë kanë thënë që a duhet ti kushtojmë rëndësi ka shumë një prallë që nuk është e vërtetë. Mirë, po mu po më duket që mu për këtë i kanë vënë votat për shkak se do të thon nëse diçka nuk është reale dhe ka arritur që të na mbajë në tension prej fillimit deri në fund, ajo me të vërtetë është mjeshtri e regjisorit Gjell Magdaltora. Efektin e ka bërë. E ka bërë efektin, por shansat i kanë qenë pak ndo një herë ma të vogla, diskutabile, për shkak se është folë që edhe ka që një, i është bërë një plagiatur lidhur me këtë film. Mirë po, si duket, atë gjënë nuk e ka penguar antarët e jurisë për t'i dhënë votat maksimale këti filmi që mendoj që ka qenë plëtsisht dhe meritor për të marrë çmimet kryesore. Ka qenë edicioni i 90-të përmenda, këtë vit është mbajtë pakës më vonë krahasuar me vitet e tjera, për shkak të lojrave olimpike, është mbajtur në Dolby Theater, dhe më thëmë ku ka grumbulluar
në Los Angeles Icon e kinastëve gjithë botëror. Jimmy Kimmel ishte edhe këtë vit prezentuesi, sepse vitin e kaluar ka qenë shumë i mirë, është veç asaj gafës në fund, por edhe kësaj. Është viti i dytë me radhë që Jimmy Kimmel është nikoqiri kësaj mbrëmje dhe nuk është një bare lehtë, dhe lexoja kritika në mbrëmje është paguar jo shumë, shumë pak është paguar për këtë, mirë, por natyrisht për ta prezentuar këtë është më shumë punë prestigje sesa diçka tjetër. Po ndalëm pak ndoshta me që jemi të Shape of Water dhe të regjia më një me që ka marrë njëti regjisor, Guillermo del Toro, një regjisor me prialdhje meksikane, i cili gjithmonë ka qenë fascinuar me botën e nujore, me krijesat e qudeshme, monsters, dhe ka sjell risi në kinematografi, së bashku me Alejandro Inarritun dhe të tjerat, janë një treshe e kinematografisë meksikanëm. Dhe padyshim ky ka marrë edhe çmimin BAFTA, edhe është prit në një mënyrë që të fitoj edhe pse ka qenë në garë me regjisorët e tjerë të shkëlqyër, cilët në një mënyrë se cili e ka pas të veçanta të tia, edhe pse si vjetë përgjithsisht kanë qenë filma më shumë artistik se sa filma biografik, politik që më thonë të nësërvoj Hollywoodi dhe kinemaja amerikane kove të fundit. Është një ngjarje e madhe, një ngjarje prestigjioze, glamuroze, e cilën shpenzohet para, mund e po ashtu edhe gjithçka gjatë vitit përgatitet për të finalizuar me çmimet e tij. 42 milion dollar kushton e gjithë organizimi kësaj, pasaj tapet i kuq 360 mijë dollar për shikuesit, disa informacione të cilat me siguri edhe nuk mund t'i dinë. Tapetin e kuq zakonisht e presin shumë para kalimin e yjeve në tapetin e kuq, sepse është njëra ndër emblemat, është emblema e çmimeve Oscars. A po atë rastin ta shohësh pak apo jo? Po, e shoqova. Me një sy mbyllur në qafë. Ediseve na ka rastisur me ekipin e RTK-s që të një prej edicioneve të kemi jo branda për shkak se është shumë vështirë për të pasur akreditim, mirë po jashtë dhe kemi pas edija se pak a shumë si është ajo ndjesia dhe organizimi. Është një punë kolosale, them, me mira njerëz të industrisë filmit, i gjithë qyteti bllokohet dhe nuk ke shansa për të ofruar deri afër teatrit ku mbahet kjo ceremoni. E përmende që janë shumë amaramente se ato cilat shpenzohen, por është ngjarja më prestigjioze e filmit në botë, kështu që padyshim që ja vlenë dhe dihet që arti i shtatë është një shumë i kushtueshëm, kështu që kur të zakonisht kur nderohen, shpërblehen sukseset, besoj që ja vlenë edhe gjitha ato shpenzime që janë bërë. Zakonisht secili tash nuk do të ndalem shumë të kjo anë, po gjithë pjesëmarrësit përveç që kanë për të prezantuar punën që kanë bërë gjatë vitit 2017, ata mundohen duke mbukur secili të prezantojë ato fustane shumë. Po, me ato solid me diamante, ato fustanet e dizajnerëve më të njohur, secili mundohet që të promovojë punën e ndonjë dizajneri, të duket sa më mirë se dihet që mandej një pjesë e mediave fokusohet edhe në pamjen e dukën e tyre, ato pastaj do të jenë faqet para të revistave për t'i vlerësuar se çka kanë veshë, si janë duka, kanë qenë trendi, a ja kanë qelluar e kështu me radhë. Po përgjithsisht ceremonia ka qenë shumë mirë për dallim prej vitit e kaluar ku dim që ka ndodhëve kompania që ka numruar votat e ka ngatru plikën, ka pas gabime, paregullësi. Këtë vit ka qenë pak sa mënyrë më të relaksuar, ndoshtave kanë qenë më shumë të përkushtuar se gjithë çka të shkojë mirë, nga çka kanë marrë ekip ekstra që në fillim Jimmy Kimmel u tha tha nëse lexojmë emrin e juaj mos u ngrihni më të parë në famë se ndodh që nuk jeni ju fituesi. Megjithatë Jimmy Kimmel vitin e kaluar nuk ka pasur faj, faktikisht nuk ishte faji i tij. Jo, ka qenë faji nëse ka dikush faj i kompanisë që ka bërë numrimin e votave dhe ka ngaturuar plikën, kështu që ajo ka qenë diçka e vogël, por që zakonisht janë gjëra që nuk guxojmë të ndodhin në ceremoni. Po sepse është shumë e sikleshme. Po ceremoni të tilla e vërtet. Po mund të flasim edhe për kategoritë tjera, ndoshta që sepse mbetëm pa folur për aktorën më të mirë. Po, kemi aktoria Frances McDormand. Po, Frances McDormand, Three Billboards Outside Ebbing, Missouri, ka qenë edhe ky një film shumë pretendent serioz për të fituar.
Mirë po ajo që ka qenë gati se sigur ka qenë që aktorja Frances McDormand do të marrë qmimi për performansën e mrekullueshme të një nëne e cila I ka humbur vajzën e saj dhe mundohet që të mundohet që të reflektojë dhe të tregojë vetvedijen përmes marrjes me qirat të tre billboardave. Por performanca e saj ka qenë mrekullueshme dhe me çmimet që ajo ka marrë në BAFTA në Golden Globe pak a shumë është ditur edhe pse në konkurrencë ka pas Meryl Streep, kur dihet që është aktore që ajo 21 herë është nominuar. Dhe 3 herë ka marrë çmimin me Oscar dhe ajo sa herë luan në një film gjithmonë nominohet për çmimin Oscar. Dhe thuaj se të tjerë ndihen pafuqishëm kur garojnë me të. Patyshëm se po. Edhe ky film ka marrë në përgjithësi 7 nominime, kështu që ka marrë shumë nominime. Ka qenë në gard nëse do të fitoj ky ose nëse do të fitoj The Shape of Water. Një temë shumë interesante në realizim brazilianas, kështu që është një prej filma më të mirë që kush ka mundësi dhe ja sugjeroj për ta parë gjithsesi një prej prodhimeve më të mirë. Edhe Gary Oldman ka fituar kategorinë aktori më I mirë të Darkest Hour ka është një prej aktorëve më të mirë britanez që kemi, është 88 vjeçar, ka qenë një ndër nominuarit më të moshuar për tretizimi I Churchillit që ka bërë ai në filmin historik Darkest Hour ka qenë me të vërtetë mrekullueshëm ajo mënyra se si ai është transformuar me që njihet si aktor metodik I cili ka një mënyrë të veçantë të aktruarit shumë të fuqishme. Edhe ky pothuaj se ka qenë I favorizuar I kryesor për të fituar edhe u gëzova me që është edhe në moshë, ndoshta nuk ka mundësi që të luaj në shumë role të tjera, me që për krati kanë qenë aktor të tjerë, Timothy Chalamet, për shembull, një 22 vjeçar I cili nominohet për herë të parë që ka mundësi për të luajtur në filma të tjerë dhe për të marrë çmime. Mirë po, edhe I është përblyer mundi se është një punë 36 vjeçare Gary Oldman që e ka bërë dhe akoma mirë se të ndërruash me qmimin Oscar dhe të shkosh në shtëpi. Po, edhe pse në fillim kishte qenë pak skeptik në marrën e rolit të Churchillit, sepse nuk e di, ashtu e kishte ndjerë vetë, mirë po, me kalimin e kohës ka hyrë në karakterët dhe I ka pëlqyrë. Aktorët profesionistë gjithmonë kanë rezerva dhe nëse do ta bëjnë mas mirë që mundën, ata nuk I lejojnë vetës asgjë më pak sa ajo superiore, asgjë që ta japin maksimumin. Si dhe mos kur prezentojnë një personazh historik, askush nuk e din sakt, për shembull, si ka qenë ai në vërtetë, kemi fakte historike, çfarë personaliteti ka pas, si ka qenë edhe, kështu që ndoshta edhe ka hezituar nëse do e bëj më të mirën. Mirë po ai arriti që të transformohet, ka shtuar një peshë më të madhe, mënyrë do më thonë ka qenë fenomenal, mënyra se si e ka portretizuar është një rol që me të vërtet brazilianës. Kemi edhe tjerë, mund të flasim edhe për role dytësore, aktorin më të mirë në rol dytësor, Sam Rockwell, vjen nga filmi Three Billboards Outside Ebbing, Missouri, edhe ky një rol shumë I mirë, I cili për herë të parë fitoi një çmim Oscar, dhe më herët kishte marrë edhe Golden Globe e BAFTA se kështu me radhë. Sido që tjetë, janë ta në mbulako ose më përta më së zgjasur shumë, ka qenë një edicion shumë I mirë, që ka sjell filma të shkëlqyeshëm dhe nuk na ka ndryshuar mendimin, nuk na ka befasuar shumë, gjithçka ka pas një mbarvajtje të natyrshme, natyrisht edhe gjatë ceremonisë, ka pas edhe kauza që janë ngritur, sikur ajo për shembull Me Too për ngasmimet seksuale, për domethënë kundër përdorimit të armëve në Amerikë, mirë po përgjithsisht domethënë ka triumfuar më të mirët dhe ka qenë një prej edicioneve që do mbahet më. Sigurisht edhe shfrytëzojnë rastin që të ngrisin zërin për çështjet e caktuara. Faleminderit shumë Mirjeta që ishe sot prezente studio për na dhënë këto shpjegime. Faleminderit, kështu që na për mua. Mirë. Të nderuar shikues, ndoqët bisedën në studio të fundit për sot, derbi anglez takoi Manchester City kurse spanjolli Barcelonës në Bundesligë përballja me më interesante përfundoi pa fitues raporti I visarit në vim e shojmë bashkë.